Shtetet e Bashkuara dorëzohen përballë lutjeve të vazhdueshme të Ukrainës dhe aprovojnë dërgimin e avionëve aq të kërkuar F-16 për shtetin në luftë, menjëherë sapo të ketë përfunduar trajnimi i pilotëve. Është një zyrtar amerikan që e njofton këtë kthesë të rëndësishme të qasjes së Shteteve të Bashkuara, që deri më tani kishin hezituar ta kalonin vijën e kuqe të furnizimit me avionët e sofistikuar të luftës, me frikën se kjo do të rriste rrezikun e një përplasje me Rusinë. Siç bëhet e ditur, avionët do të dërgohen nga Danimarka dhe Holanda, shtete që po përgatisin programin për të trajnuar pilotët Ukrainas. Nuk është e qartë se kur mund të nisë trajnimi dhe sa mund të zgjas. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken u dërgoi një letër homologëve në Danimarkë dhe Holandë, duke i siguruar se çdo transferim i avionëve do të kishte mbështetjen e plotë e administratës Biden dhe do të realizohej me shpejtësi kur trajnimi i pilotëve të kishte përfunduar. Vendimi SBA për të aprovuar dërgimin e avionëve F-16 për Ukrainën, sapo të ketë përfunduar trajnimi, është një gur themel i rëndësishëm. E mirëpresim vendimin dhe falenderojmë sekretarin Blinken për bashkëpunimin e mirë. Shtetet anëtare të NATO-s, Danimarka dhe Holanda, kanë udhëhequr përpjekjet ndërkombëtare për të trajnuar pilotët dhe për t'i siguruar Ukrainës avionët e shumë kërkuar F-16 të prodhuara në SBA. Megjithatë, Kievi nuk pret të përdorë avionët që këtë vjesht apo dimër. Zhvillimet pritet të zemërojnë Rusinë, e cila ka paralajmëruar NATO-n se gjithnjë më shumë po rrezikon të përfshihet në konflikt të drejtpërdrejt me Moskën. Në këtë retorikë ka ala të ngushtë Bielorusinë, presidenti së cilës tha së fundmi se do të përdorte armët bërthamore në rastin e një agresioni të huaj. Mes rritjes së tensioneve rreth kufive të vendit me shtetet e NATO-s, Aleksandr Lukashenko paralajmëroi se nëse do të provokoheshin nga Polonia, Lituania dhe Letonia fqinje, do të përgjigjeshin me gjithçka kishin, përfshirë armët bërthamore.